Qofse ajo jo bën Mali, Mali e bën kushdo. Ma bëj më ri pyetjen më. A po? Po. Më varet çka ka menu. Qysh ke gjumi, a fjeti mirë? Gjumi. Tull valla tash. Jo, bëhet pyetje që kishin mene. Bëj. Hajt bëj. Po se kisha. Ta ta marrim lojën këtu. Okej, okej, se kisha një. Ë Natën Armela. Natën Yje. Natën Armela. Kush del? Yje të coptume. Nesër, kush del nesër? E tha, e Yje të coptume thash. Kush del? Për këtë tha? Kush del nesër? Iliri po. tha. Për mendimin tim, Erdha se kam pak ftohtë. Mes Armelës edhe Lornës, njëra prej dyjave. Okej. Më jep pak erdha, për zotin. Ti e ke brike. Si në telefon, vetëm Lorna nuk. Jo, është e sinqertë, e tha dhe dje. Mendimi im, po tash është mendim unë qysh e them. Sabin e kam pa lojtar shumë të fortë, ka qenë mendimi im, unë për mendimin tim kam thënë kam me dalë kjo e preferumja. Ka qenë mendimi im, unë i shoh gjana qysh i O Brike, mos jep sqarim më burr. Nga këto dyja, kush kush mendon se del nga këto dyja? Tash, Midis Lornës dhe Armelës. Armela është e lujtë edhe kartën e Përputhen, kështu që nuk i dihet, nuk i dihet. Nuk jam mes atyre dyja, po që nuk i dihet. Okej, okej, Nuk i dihet. Okej. Mirë, është kështu. Ke timing i mirë. Po tani ti pyet këtë dush. Ke, si ne, ke timing shumë i mirë. Po tash është sinqertë, tha dhe dje. Aty jap dorën, ashtu. Apo jo? Po, tjetër. Pa timing. Ti ndoshta do me tha një gjë e thu momentin e gabuar. Po e shijoj, po e shijoj. Po si të lostem, nuk e di kur është momenti. Unë s'po të drejtohem Prit, e ka rënë, e, që t'japim fokus lojës, se kur bëjmë kakofoni pastaj, lutem vetëm ta ndjekim.